I pranishëm në këshillin komtar të integrimit të mbajtur në Tiran, në raporteri për Shqiprin në Parlamentin Europian, Knut Flankenstein është i rezervuar që të komentoj situatën politike, por thotë se është i kënashur që gjëndrimi i bëhes është i njëjtë ma të të shëbaz. Besajtë të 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 Deklarata ime do tjetë shumë e kujdeshme sepse nuk dua të rëndoj mëtej situatën e tensionuar politike që është në Tiran. Jam shumë i gënashur që mësova se edhe zëvendës ndimë sekretari Amerikani shtetit ka shpreur të njëti në qëndrim me atë të bashkimit e Europian. Flenkenstein u kujton palve në vend se e ka në dore në tyre të gjenjës gjithje dhe një mundësie mirë si pas ti është dhe reforma zgjithore. Ajo që jemi dakort me bashkimin e Europian është që dyër er tona janë të hapura si për qeverin, parlamentin, ashtu edhe për partin demokratike. Ju duhet të gjeni një zjidhje për të arritur një marveshje me njëri tjetrin. Një nga këto apsira është edhe reforma zjedhore që mund të nisë edhe në këtë situatë ku ndodhet parlamenti aktual. Të nga shtenë shpret optimist edhe për vijimin e reformës në drejtësi dhe ngritjen e institucionëve të reja të saj.